Pas ditën e djeshme, dega e Partisë Demokratike Durrës ka zhvilluar mbledhjen e parë me kryesinë e re të krijuar si rezultat i votimit të 25 prillit. Kjo mbledhje është mbajtur në ambientet e selisë blu të qytetit bregdetar në sallën e përcaktuar për këtë qëllim. Në këtë takim është konstituar kryesia dhe është caktuar detyra e ekonomistit të degës, Seat Lukaj. Po kështu, është kushtuar vëmendje dhe takimit që pritet të zhvillojë këtë të martë në Durrës lideri historik i Partisë Demokratike, Sali Berisha. Në mbledhjen e ardhshme të kryesisë pritet të përzgjidhen edhe nën kryetarët e degës. Portari i opozitës është pasqyruar edhe në qytetin bregdetar. Aktualisht, kryetari i selisë blu të këtij qyteti është Igli Cara, i zgjedhur më 23 prill me parimin një anëtar një votë. Ndërsa Luan Hoti është komanduar në këtë detyrë pas dorëheqjes së Ferdinand Taferajt, por pa kaluar në votbesimin e anëtarësisë.